na indécia, achou que acabou esse tema, né? Tu vês de violência, achou? Oh, pá, dizes policia um amigo, a hangrum. Co, não, não problema, coca. Tatas, tá nem tal, pronto, tipo isso, né? Ai, mas a maquete, coca, coca, por nível. Ai, se sendo boi que tá hech. Oh, pá, dizes, ani, patente, já vês que am hech. Hello. Mirdita. Good afternoon. Good afternoon. This is Unmik Police. Yes. Kjo është policia Unmikut. And we have one routine control. Kan mi bëni kontroll rutinore? Please. Fikë makinën? Please. Pasha koronën se as kem që numrin në pasat të doktorit ku jos kira. Maybe you have narcotic. Po thotë mundi me pas drog. Drog. Jo po numër me nona kesh dorsëm. Okay, I see. Out. Please, out. Po thët me dole jashtë. Unë e nëna, bërë me nënë kërë se fëtëftë. Jashtë, thës. Edhe nëna? Out. Dytë, dytë, po thët, dytë. Nëna, hëtë, hëtë shina, nëna. Okay. Dhe që valoj, ku gjithë një skopa të ova lypë, që pidoz me sirla. E kanë që të kontrol e kanë tësh. Say everything. Po thëtë mu desh. Kush mu desh? Ju dy. O, ti e shok pëllet. Hej, a ka mundësime që unë e po desh? Ej, po mu desh këj. O, ti e shok pëllet. O, por, zëvëtën, a ka mundësime që bre unë e po desh në veç nëna mës... No, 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 together. Jo, jo, dyt. Dje mërë një leta krymë punën e vetë? He. Dashura vash, se mjatë ke prit. Dashura vash, se tash e rrit. Ke prit, do shura vash, se në tash e rrit. Unë jam ere aman e bukur shumë, e rrit e shpia vjallë se jam popur. O në këtë bot ka vasha shumë, përcine në vashkorin pa gjumë. O largovë djallë ka se vdoja, o su afrose zem dhelloja. Do shura vash, se mjat ke prit, do shura vash. Se në tash e rrit. Unë jam ere aman e bukur shumë, e rrit e shpia vjallë se jam popur. O në këtë bot ka vasha shumë, përcine në vashkorin pa gjumë. O largovë djallë ka se vdoja, o su afrose zem dhelloja. Ke prit, do shura vash, se në tash e rrit. Unë jam ere aman e bukur shumë, e rrit e shpia vjallë se jam popur. O në këtë bot ka vasha shumë, përcine në vashkorin pa gjumë. O largovë djallë ka se vdoja, o su afrose zem dhelloja. Do shura vash, se mjat ke prit, do shura vash. Se në tash e rrit. Unë jam ere aman e bukur shumë, e rrit e shpia vjallë se jam popur. O në këtë bot ka vasha shumë, përcine në vashkorin pa gjumë. O largovë djallë ka se vdoja, o su afrose zem dhelloja.
mjaltë ke prit Do shuravash, se në tash e rrit Unë jam e reja ma, ne bukur shumë E rrit e shpjall djallë, se jam papur O në këtë bot ka vasha shumë Përcinen vashkorin pëllgjumë O lagov djallo, ka se doja O su afrose, zem dhe loja Do shuravash, se mjaltë ke prit